Në lidhje edhe me buxhetin, drejt një policie, e cila, sipas të gjitha raporteve ndërkombëtare, del e inkriminuar dhe del e përfshirë në disa akte dhe atentate mafioze, t'i dorëzosh buxhetin, në veçanti edhe për atë që ju përmendni, “Smart City”, i cili më shumë sesa për kontroll, duket se mund të kthehet në survejim ndaj qytetarëve, qoftë në raste protestash apo ndaj kundërshtarëve politikë të pushtetit aktual. Për të rritur buxhetin drejt një policie, e cila vetëm te dosja “Metamorfoza” nxjerr në pah lidhjen e fortë të kësaj policie me krimin e organizuar dhe me bandat, jo vetëm në Tiranë, por në Shkodër, Durrës, Elbasan e kudo, është shumë e vështirë të mendosh që thjesht rritja e rrogave e zgjidh problemin që kemi sot ne në Shqipëri dhe problemin që kanë sot qytetarët shqiptarë. Unë këtu po veçoj vetëm sipas raporteve ndërkombëtare dhe dosjeve që kanë deri më sot, individë të cilët kanë qenë në pozicionet më të larta të Policisë së Shtetit dhe sot janë në hetim pikërisht falë “Sky ECC”, që erdhi nga prokuroria belge dhe franceze, se po të ishte për ne këtu do të vazhdonin të trajtoheshin si heronj, nga Olti Bistri, ish-shefi i Forcave Operacionale, te Ardit Hasanbegaj, Henerigert Mitri, ish-drejtori i Policisë së Lezhës, Altin Morina, ish-oficer i RENEA-s, Agustin Çinari, ish-punonjës i Policisë së Durrësit, Martin Musaj, ish-oficer i Policisë në Elbasan, Dedan Gjoni, ish-shef policie në Tiranë dhe Shijak, Dritan Metaj, ish-shef policie në Kurbin, Agustin Deda, Hekuran Marku, të dy ishin pjesë në grupin e sigurisë së ish-ministrit të Brendshëm, Saimir Tahiri. Të gjitha këto janë vetëm disa nga efektivë të policisë, të cilët janë të përfshirë. Kur kjo ndodh në një rast apo në dy raste, patjetër që dhe mund t'i ndodhë jo vetëm Policisë së Shtetit, por kudo, por kur është në këtë farë mase, faktohet përfundimisht që ka një lidhje të fortë të policisë me krimin e organizuar. Ne kemi pasur Altin Dumanin, i cili në komision na ka deklaruar se ne i kemi lëshuar fletë-arrestet për bandën e Troplinëve dhe ato nuk janë ekzekutuar, siç ishte rasti i Visit të Pojës, që pati mundësinë të largohej, e shumë e shumë shefa të tjerë të krimit të organizuar. Sipas Dumanit, kjo nuk ka ndodhur si rrjedhojë e Policisë së Shtetit dhe nuk mbante përgjegjësi ai, pavarësisht se ne i kemi hedhur, tha, fletë-arrestet në kohë. Dekonspirimi i operacioneve të policisë shikohet te “Metamorfoza 1” dhe “Metamorfoza 2”, akti i fundit i një atentati mafioz në zonën më nevralgjike të vendit më të sigurt, që është aeroporti, në të cilën ka sigurinë e shërbimeve informative, ushtarake, policore, forcat speciale. Për një orë e gjysmë nuk arriti dot policia të kapte në flagrancë kriminelët, pavarësisht se ishte në një moment ku po vinte dhe një delegacion i shoqëruar nga Policia e Shtetit, që u shkëmbyen pikërisht me vrasësit vetëm 2 minuta pas atentatit, që tregon se ai atentat nuk mund të bëhej kurrë pa lejen e Policisë së Shtetit dhe që Policia e Shtetit ishte bashkëpunëtore në atë atentat. Të rrish një orë e gjysmë në zonën më nevralgjike të vendit dhe të mos arrish dot të kapësh autorët, është e pajustifikueshme dhe është e pamundur për të ndodhur vetëm në qoftë se keni qenë bashkëpunëtorë në atë krim. Të shikosh që nuk gjen dot efektivë policie kur ndodhin këto akte kriminale, po ndërkohë, siç keni dalë dhe ju vetë bashkë me ministren e Brendshme për të kërkuar monopatina nëpër Tiranë, dilni me dhjetëra e dhjetëra efektivë policie, kurse në aeroport atë ditë nuk gjeje dot asnjë polic, nga kthesa e Rinasit në autostradë e në të gjithë aeroportin. Kjo s'mund të jetë rastësi dhe askush nuk është aq budalla sa të mendojë që është rastësi. Dhe ky është pa diskutim një rast i përsëritur, se e njëjta gjë ka ndodhur edhe në aeroport kur u vodh aeroporti. Por buxheti lidhet këtu, sepse paguhen para që të mbikëqyret aeroporti, paguhen para që të sigurohet jeta e qytetarëve. Ndërkohë, e vetmja gjë që ndodh, sigurohet jeta e kriminelëve dhe banditëve, që kanë zaptuar sot çdo territor të vendit. Kemi rastin e Elbasanit, kemi rastin e Korçës. ku drejtorë të policisë, edhe ai që keni emëruar ju së fundmi, ishte në hetim nga personi që ishte këtu përpara jush, drejtori i AMP-së, që kishte lëshuar ushtarët e Suel Çelës dhe më pas e keni vendosur drejtor të policisë në Korçë. Në të gjitha. Të lutem, po, jo, të lutem tash mos ndërprit, mos ndërprit. Jo, kjo është seanca sepse paguajmë, ne paguajmë para, ne paguajmë, po, paguhen paratë dhe buxheti paguhet, jo, të lutem kryetar mos ndërpresi njeri. Buxheti i jepet policisë shtetit për të kryer detyrën. Kur policia e shtetit është e inkriminuar, nuk e kryen detyrën. Ne nuk i japim policisë para për të mbrojtur Troplinët, po i japim për të mbrojtur qytetarët nga Troplinët. Dhe rastin konkret, unë po i referohem kur paguhet policia e shtetit për të arrestuar banditë dhe kriminelë, dhe ndërkohë prokuroria t'i jep fletarrestet dhe ti nuk i ekzekuton, sipas çfarë thotë prokuroria, atë ndajeni vetë kush gënjen Dumani apo kush doni ju. Por kjo atëherë për çfarë do t'i japun buxhet? Dhe gjithashtu është bërë arrestimi i presidentit Ilir Meta në formën më skandaloze, në formën më kriminale, sikur të ishte terrorist. Ndërkohë, keni kap Escobarin e Ballkanit duke e shoqëruar me Range Rover paraardhësi juaj. Kurse rastin e presidentit Meta, disa individë me maska, që edhe sipas avokates popullit kanë qenë shkelje flagrante dhe s'është marrë asnjë masë për ato njerëz, për ata të cilët kanë qenë pjesë. Madje, burimet thonë që janë graduar, që është akt kriminal, qoftë se keni qenë të përfshirë si polici shteti apo kushdo tjetër. Po siguria gjithmonë do bie mbi policinë e shtetit, prandaj keni ju 80% buxhetit të Ministrisë së Brendshme. Të gjitha këto shërbejnë për t'i thënë edhe kolegëve që kanë merakun se del e vërteta, që e kemi policinë kokë e këmbë, kokë e këmbë të inkriminuar, po, kokë e këmbë të inkriminuar e kemi policinë e shtetit, sepse ta thotë raporti ndërkombëtar, ta thotë raporti ndërkombëtar, ta thotë Departamenti i Shtetit Amerikan, ta thotë Europoli, ta thotë Interpoli, ta thonë media, ta thotë kudo që e inkriminuar, se nuk ka, se nuk ka se si të jetë që një që për një monopatin dalin 30 policë, kurse për një orë e gjys, kurse për një orë e gjys vrasje, për një orë e gjys vrasje nuk ka, jo, po ndërpret ai, po ndërpret, do vazhdoj. Për një orë e gjys, për një orë e gjys vrasje në mes aeroportit. Nëse s'ka Jo, prit deri të mbaroj unë, nuk ka. Zoti Balliu, ju lutem mbylleni tash për buxhetin, kaloni ke buxheti. Kaloni ke buxheti. Mos ndërpresi, mos ndërpresi. Po ndërpret patjetër që do vazhdoj unë. Tani nuk ka asnjë budalla në këtë vend që të mendoj që zona më e sigurt në Shqipëri, aeroporti, mos gjej policë për një orë e gjysmë. Ndërkohë, për 3 monopatina dalin 30 policë. Dhe pyetja ime është, meqenëse e kemi pyetje përgjigje, meqenëse e kemi pyetje diskutime, pyetja ime është kjo. Në këtë buxhet që nuk mjafton për hetimet financiare që duhet bënin lidhje me pastrimin e parave që ju ka sugjeruar Departamenti i Shtetit, si do ta zgjidhni për kartelet? Pyetja ime është, cilët ishin njerëzit të cilët shkelën ligjin në arrestimin e presidentit të Republikës duke arrestuar me dhunë? Dhe pse nuk janë marrë masa ndaj tyre, por burimet thonë që janë graduar? Pse nuk janë arrestuar në kohë bandat e Durrësit pasi dolën flet arrestet, po u prit 50 ditë për të kryer operacionin? Dhe pse në drejtimin tuaj dalin më shumë të inkriminuar në policinë e shtetit se në çdo kohë tjetër? I nderuar zoti Balliu, në lidhje me pyetjet tuaja, asnjëra nuk ka lidhje me buxhetin, megjithatë unë do të jap përgjigje që të kërkosh nga një organizatë që i ka dhënë 227 dëshmor atdheut dhe të thuash që është e inkriminuar, pse individë caktuar rezultojnë të implikuar në aktivitete ndryshme kriminale, kjo për mua është jo e turpshme, po është ulëritëse. Dhe unë dua t'ju bëj thirrje që mos përbaltni policinë e shtetit. Përgjegjësia penale, i nderuar deputet, është personale dhe kushdo punonjës që është implikuar apo ka rezultuar i përfshirë në këto. Përfshirja e disa individëve të caktuar nga Policia e Shtetit, edhe pse kanë emra konkretë, nuk do të thotë që bëjnë pis një organizatë, e cila i ka dhënë atdheut 227 dëshmorë, zoti Balliu. Në lidhje me pyetjen tuaj për fletë-arrestet, që e ngritët edhe si shqetësim që e ka ngritur drejtuesi i Prokurorisë së Posaçme, unë për atë operacion kam marrë falënderime nga Drejtoria Antimafia dhe jo më pas se 2 javë nga ai operacion, drejtori i Shërbimit Qendror Antimafia ka qenë në takim në zyrat e Policisë së Shtetit dhe unë nuk e di tani çfarë do të quhet i suksesshëm apo i pasuksesshëm. Ne për atë operacion jemi vënë në dijeni 12 orë përpara zhvillimit të tij, as 1 muaj, as 2 muaj, as 15 ditë. Dhe në momentin e zhvillimit të operacionit ne nuk kemi pasur në mbikëqyrje të fshehtë fizike apo në vëzhgim asnjë nga subjektet e atij operacioni. I gjithë aktiviteti policor operacional është zhvilluar në më pak se 12 orë. Dhe ju theksoj që të pretendosh që të arrestosh 50 veta për 12 orë, të jeni të bindur, zoti Balliu, që është shumë e lehtë ta thuash, por ta bësh në realitet është shumë e vështirë. Që të pretendosh që për 12 orë të kesh mundësi në një kohë të arrestosh 50 veta njëherësh, ai operacion ka qenë i suksesshëm, sepse ka kapur masën më të madhe të personave të implikuar. Edhe 50 pula t'i kesh të mbyllura në stadium, nuk i kap dot për 12 orë. Po në stadiumin e Tiranës, jo në stadiumin Olimpico të Romës apo në një stadium tjetër. Kjo është përgjigjja ime. Në lidhje me atentatin, pa dyshim që ka vend për të analizuar dhe ne jemi në proces e sipër, çështja është nën hetim, unë nuk mund të them më shumë se kaq. Për sa i përket Europol-it dhe Interpol-it, mund të themi që ata janë mentorët më të mëdhenj të policisë shqiptare dhe policia shqiptare është nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të këtyre dy organizatave. Kemi një bashkëpunim të shkëlqyer me Europol-in dhe një bashkëpunim të shkëlqyer me Interpol-in. Mund të përmendim bashkëpunim me Interpol vetëm për rastet e ekstradimit nga Emiratet e Bashkuara Arabe, që nuk ka ndodhur në asnjë shtet tjetër. Janë 9 persona të ekstraduar nga Emiratet e Bashkuara Arabe, që besoj jeni dëshmitarë që asnjë shtet tjetër nuk ka mundur ta marrë. Është sukses i policisë apo është i qeverisë apo është analizën bëjeni ju, unë po them që ka një meritë të jashtëzakonshme Departamenti për Marrëdhëniet Ndërkombëtare në Policinë e Shtetit Shqiptar dhe gjej rastin t'i falenderoj se nuk i kam falenderuar sa duhet për punën që kanë bërë në lidhje me këtë gjë. Në lidhje me arrestimin e ish-presidentit Ilir Meta, çështja është nën hetim dhe unë nuk kam çfarë të them, përveç faktit që për sa i përket opinionit tim, atje nuk kemi të bëjmë me një veprim arbitrar, por kemi të bëjmë me përdorimin e forcës në rastet kur ka rezistencë ndaj arrestimit dhe në çdo forcë policie të botës, pavarësisht si e ke emrin apo çfarë detyre ke pas më parë, policia e shtetit në rastet kur bën rezistencë apo tejkalon atë masën e atyre gjërave që duhet të thuash në momentet e arrestimit, përdor forcë të nevojshme, që besoj ka qenë proporcionale në raport me situatën. I takon individit të sillet sipas detyrës që ka mbajtur dhe do ishte në nderin e personit të sillej ashtu siç atë detyrë që ka mbajtur dhe jo t'ia kërkohet kjo gjë policisë. Faleminderit. Faleminderit, zoti kryetar. Në fakt, si fillim unë do doja që së bashku me zotin Proda duhet të ishte edhe zoti Nallbati. Njëri është drejtori i përgjithshëm, tjetri nëndrejtori i përgjithshëm. Për hir të vërtetës, Theodhori, nuk kam asgjë me ty, por do doja titullarët e policisë, sepse shqiptarët duhet t'i shihnin të dy bashkë, se këta drejtojnë policinë. Njërin do shihnin në njërën anë Suel Çelën, në anën tjetër Troplinët. Dhe t'ju themi shqiptarëve që ja ku e keni policinë e shtetit, kush e drejton dhe kush Zoti Noka, ju lutem, ju lutem, ju lutem, ju lutem, ju lutem, jo. Jo, një minutë, një minutë, të lutem. Jo, jo, një minutë, një minutë. Jo, jo, një minutë. Jo, jo, një minutë. Nëse do vazhdojmë me këtë gjuhë, unë ndërpres mbledhjen e komisionit. Të lutem. Në qoftë se vazhdojmë me këtë gjuhë, unë do ndërpres mbledhjen. Jo, ti ke të drejtë të Po, pa diskutim, por ama ke detyrimin të respektosh institucionin dhe mos akuzosh njerëz dhe drejtues të institucioneve në këtë komision. Kur keni prova, paraqisni provat, atje është kemi krijuar një prokurori të posaçme Po, prokuroria e posaçme, për institucionet do të flasim për prokurorinë e posaçme. për institucionet e posaçme, Po. kështu që drejtohuni aty. Do t'i bëj edhe një pyetje për prokurorinë e posaçme. Këtu drejtohuni me etik dhe me gjuhë parlamentare, ju lutem shumë. E posaçme. Tani. Por me që është njëri po i drejtohem. Zotri, a mund na thoni ne si deputet dhe opinionit publik, sa është sasia e kokainës dhe e heroinës e kapur në portin e Durrësit apo në pikat e tjera kufitare që nga dita që ju jeni titullar i Policisë Shtetit? Nga mediat, raportimet e cilave janë të besueshme, rezulton që sasia është zero. Zero, që kur keni shkelur ju në krye të Policisë Shtetit. Porti i Durrësit, mediat dhe raportet e shërbimeve të huaja thonë që është kthyer një port i tëri në funksion të trafikut drogës. Gojët e liga thonë që ju keni caktuar korrier Ulian Shpatarakun të linjës së trafikut Korçë Elbasan, që drejtohet nga karteli Çela. E shumë e shumë të tjera. Por na ktheni përgjigje sa është sasia e kokainës dhe heroinës e konfiskuar në këto pika të kalimit kufitar që kur ju jeni drejtues. E pyetja e dytë. Sa referime ka dërguar policia e shtetit në SPAK për çështje të krimit të organizuar apo për struktura të krimit të organizuar që kur ju jeni drejtues i policisë shtetit? Në raportimet e drejtuesve të SPAK-ut në kuvend, ata na kanë thënë që shifrat janë zero, por e duam na e konfirmoni ju. Drejtuesit e SPAK-ut raportojnë se krimi i organizuar ka lidhje të forta në kupolën e policisë shtetit dhe të gjitha dekonspirimet vinë nga kupola e policisë shtetit në çdo operacion. Madje vetë drejtuesi i SPAK-ut ka perifrazuar në ligjërat drejt, që është ulëritse kur shohim që drejtues të lartë të policisë shtetit janë të përfshirë në trafiqe dhe të implikuar me banda kriminale të vendit. Pyetje tjetër, a ka struktura të krimit të organizuar në Shqipëri dhe kartele dhe sa janë ato dhe kush janë ato sipas jush? Pyetje tjetër, çfarë përgjigje i jepni ju DEA-s kur për herë të parë në 35 vite kjo strukturë e shtetit amerikan që lufton drogën njofton qytetarët shqiptar që t'i adresohen asaj direkt tek numrat e telefonit që ajo publikon dhe kërkon që të shmangen institucionet e shtetit shqiptar. Hera e parë që ndodh që institucionet ligjzbatuese të vendit ton shmangen nga DEA amerikane për kur vjen puna te trafiku i drogës. Pra hije të rënda shumë, një damk shumë i rëndë është kjo për ju dhe për institucionin tuaj. Çfarë mesazhi i jepni ju, i keni dhënë ju policisë shtetit dhe oficerëve të thjeshtë të policisë në këtë vend, me largimin e Ridvan Palit, ish shefit të komisariatit numër 2, të cilin e internuat her pas here që nga dita që arrestoi mikun tuaj, trafikantin dhe kriminelin Altin Morina, a i keni dhënë, a e dini që mesazhi që i keni përcjellë policisë është drithërues, rrënues, shkatërrues? Kush guxon? të luftojë krimin dhe trafikun e drogës, do të largohet nga policia. Është mesazhi që keni dhënë ju. Dhe ky Ridvan Pali ishte nga oficerët dinjitozë, të pakompromentuar, të pakorruptuar, që thjesht zbatoi ligjin dhe kreu detyrën. Vrasja në Rinas. Vrasja në Rinas lë hije të forta dyshimi që ka një bashkëpunim apo një rakordim me Policinë e Shtetit. Pse? Prej kohësh që nga ngjarja e vjedhjes, vjedhja e bankës, e parave të bankës Rinas, në atë pikë ku ishte makina e vrasësve ka qenë instaluar në mënyrë permanente një furgon policie i grupit të gatshëm. Po aty afër ka policë të qarkullimit. 50 metra larg është komisariati. Si ka mundësi që atë ditë që ndodhi vrasja, nuk kishte furgon të grupit të gatshëm aty, s'kishte as policë. Dhe komisariati as nuk dëgjoi asgjë, zhurmë asgjë. Dhe që dritat në atë korridor ishin të fikura në atë orë. Dhe si ka mundësi që ju janë dashur mbi 40 minuta trafik vrasësve për të shkuar deri te pika ku ata dogjën makinën dhe policia e shtetit nuk mundi të bëjë asgjë. Si e shpjegoni ju faktin që në përgjimet e metamorfozës pranë çdo grupi kriminal rezultojnë të atashuar si shërbëtor, shofer, shoqërues apo eskortues oficerë të policisë së shtetit? Dhe një pyetje tjetër të fundit. Ë Zoti drejtor, ju keni dorëz... a është e vërtetë që keni dorëzuar një telefon tuaj në SPAK? A keni dorëzuar telefonin që që keni përdorur apo keni dorëzuar një telefon të ri? Dhe për çfarë arsye SPAK-u ju ka sekuestruar ju telefonin? Dhe a është dinjitoze që një njeri që hetohet në SPAK dhe dyshohet për përfshirje në afera kriminale të trafikut të drogës dhe të fshehjes së kësaj vepre, të që të pranojë të rrinë në drejtim të policisë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Zoti drejtor i përgjithshëm, ju tashmë keni më shumë se një vit në detyrë, një nga drejtorët më jetëgjatë. Dhe kur vjen puna te çështjet e buxhetit, këtu në parlament gjithmonë ka një dakordësi të gjerë që policia të marrë mbështetje të madhe financiare, është shumë e nevojshme. Edhe vetë personalisht kam mbështetur idenë që pagat e policisë duhet të rriten me minimumi 30% më shumë, që të kalojnë dhe mesataren e punonjësve publik. Por problemi është, zoti drejtor, që kur shikon feedback-un e punës tuaj, ka shumë çështje të cilat meritojnë një shpjegim të gjerë. Së pari, ju çfarë analize keni bërë së brendshmi mbas dosjeve hetimore të dërguara në gjykatë nga prokuroria speciale, ku oficerët tuaj të lartë nuk janë thjesht informator ose ndihmës, por duket sikur janë anëtarë të grupeve të strukturuara kriminale. Pra unë dua të di ju çfarë bëni vetë, sepse kur ka dalë në dosje, e kemi marrë vesh të gjithë. Ju çfarë bëni për t'u pastruar nga këto elemente. Tjetër, unë nuk shoh që kemi zbardhje të çështjeve të mëdha të krimit të organizuar, zoti drejtor, gjatë kohës që ju keni qenë në detyrë. Pra flas zbardhje të ekzekutimeve të bujshme, arrestime të bujshme gjithashtu. Krerët e organizatave kriminale në Shqipëri janë në kërkim edhe ndërkombëtar pas kërkesës së prokurorisë së posaçme, por nuk është arrestuar asnjë prej tyre dhe sipas informacioneve jetojnë në Shqipëri. Pra, ju e keni të pamundur t'i kapni ata, ndërkohë që nga ju kërkohet të kapen. Tjetër, ngjarja e Rinasit, zoti drejtor, është një nga ato ngjarje në të cilat i kalon kufijt e një diskutimi normal. Në çfarë kuptimi? Në kuptimin që të ndodh një atentat mafios në zonën më të mbrojtur të Shqipërisë. Ma në zonën ku kalon dhe kryeministri për të udhëtuar, ka dhe një agjent të AMP-së dhe ndërkohë nuk ka një reagim nga ana juaj konkret për çështjen. Shpeshherë ju keni vendosur të heshtni dhe nuk jeni përgjigjur edhe ndaj çështjeve të forta publike, siç ka qenë rasti i zotit Dumani, i cili e ka theksuar që ne për shumë çështje nuk bashkëpunojmë me Policinë e Shtetit, sepse kemi frikën e dekonspirimit të hetimeve. Tjetër, ka një shqetësim të thellë në lidhje me mënyrën se si ju e ushtroni detyrën tuaj, pra të strukturës së Policisë së Shtetit. Jeni shumë të rreptë me të pambrojturit, zoti drejtor. Po lexoja tani njoftimin që keni bërë para 2 javësh për të monopatinat, e theksoni aty me krenari që kemi sekuestruar 1462 monopatina. Bllokuar. Dakor, edhe shkruan njerëzit thonë, i kemi blerë me kredi, kur do na i ktheni? Se s'keni bazë ligjore për marrjen e tyre. S'keni as s'bëni as udhëzime, ja u merrni atyre të shkretëve. Dhe ndërkohë, atje ku keni bazë ligjore, te ligji antimafia e të tjerat, ne shikojmë që rrugët e Tiranës qarkullojnë mjete luksoze, mjete të blinduara, dua të di sa prej tyre ju i keni ndaluar, zoti drejtor, e të kërkoni llogari e të sjellin në polici burimet financiare që kanë blerë këto makina. Dhe së fundmi, zoti drejtor, unë mendoj që do ishte e duhura që pas ngjarjes në Rinas ju të jepni dorëheqjen. S'ka armë dorëheqje këtu sot. Sepse ajo ngjarje nxori zbuluar gjithë strukturën tuaj. Ja kërkova edhe drejtorit të AMP-s pak më përpara, por edhe ju. Po, e mbylla. Por kjo ngjarje është nga ato ngjarje që nuk ka vend as për analizë, as për masë administrative, por nxori zbuluar të gjithë strukturën e sigurisë në Shqipëri, jo vetëm ju, por edhe institucionet e tjera. Dhe përgjigjja ndaj asaj ngjarje duhet të ishte minimalisht me një akt nga ana juaj që të merrni përsipër përgjegjësinë dhe të jepni dorëheqjen. Në lidhje me pyetjen e zotit Noka për referimet që ka bërë Policia e Shtetit në strukturën e posaçme për vitin aktual 2025 janë 9 raste për fillimin e procedimeve proaktive nga 6 raste që kanë referuar në vitin 2024, pra 50% më shumë se sa një vit më parë. Janë 7 raste për fillimin e hetimeve pasurore, ku gjatë janë sekuestruar apo kanë konfiskuar 10 vila banimi, 37 apartamente, 36 subjekte tregtare, nuk besoj se ju interesojnë juve këto, zoti Noka. Po pra, 9 raste për fillimin e procedimit për grupe kriminale të referuara në prokurorinë e posaçme SPAK, në prokurorinë e posaçme këto raste referojnë, nuk referohen krimet e rëndomta. Për sa ngritët shqetësimin në lidhje me DEA-n, mund të them që DEA është një nga bashkëpunëtorët tanë më të ngushtë, ata kanë dhe një zyrë në Shqipëri. Është e drejtë e tyre të kërkojnë që t'u raportohet atyre apo kujtdo tjetër. Ne nuk kemi asnjë lloj paragjykimi për këtë, jemi të hapur, kështu që kushdo mund të ankohet si te DEA, përderisa ankohen tek opozita, padyshim që u lind e drejta njerëzve të ankohen edhe te DEA, kështu që nuk gjykoj që është ndonjë problem ky. Në lidhje me një emër të përveçëm të një oficeri që më përmendët, unë nuk e di zoti Noka që të shërbesh në Kukës që e ka persekutim. Në qoftë se ju mendoni që të shërbesh në Kukës është persekutim, ky është problemi juaj, jo imi. Në lidhje me dorëheqjen, ajo është akt personal dhe meqense siç kuptohet lehtësisht që ju keni kontakt me zotin Pali, mund ta pyesni cilat janë arsyet që ai ka dhënë dorëheqjen nga policia edhe Po t'i jap pra përgjigje pyetjes. Në qoftë se të shërbesh në Kukës që nga persekutim zoti Noka, ky është problemi juaj, nuk është imi. Ai është oficer i policisë së shtetit, si oficer policie ka shërbyer si shef, si oficer ka shërbyer në Kukës dhe kudo ku ka shërbyer. E ke larguar se arrestoi mikun bashkë. Ka ikur me dorëheqje. Mund t'i drejtoheni dhe ta pyesni, mund ta pyesni zotin Pali për çfarë arsye ka ikur. E dhënë mesazhin më të ndyrë policisë së shtetit duke i thënë që kush guxon të prek narkotrafikantët, ky fund e gjithë. Ti e ke dhënë. Pyeteni zotin Pali, se tregon që keni kontakt me të dhe mund t'jua konfirmojë ai pse ka dhënë dorëheqjen dhe ai mund të përgjigjet. Po, vazhdoni përgjigjet, vazhdoni përgjigjet, ju lutem. Sa sasi kokaine heroine keni kapur ju që u jeni drejtor policie në punë në pikat kufitare të Janë 16 kg të sekuestruar kokainë, 12 kg të sekuestruar 7 kg. Nuk i kam të ndara me këtë zë, i nderuar. Nuk i kam të ndara me zëra, mund të vi një herë tjetër për atë pjesë nëse ju intereson. Ua thash sasinë se sa është sekuestruar. Besoj që Vazhdoni ju lutem me përgjigjet. Vazhdoni ju lutem me përgjigjen. Jo, nuk fyej veten. Unë po. Dhe ja u thash, sot jemi për buxhetin, u tregu tolerant vetë drejtori i përgjithshëm që dha përgjigje edhe për çështje jashtë buxhetit shtetit dhe sigurisht që në bazë të ligjit drejtori i përgjithshëm i policisë vjen raporton në komision për situatën e krimit dhe të rendit në Shqipëri. Ju lutem, zoti drejtor, vazhdoni me përgjigjet e pyetjeve. Një moment si mashkull, një moment si femër, një moment si transeksual, një moment si ju shoh. Vazhdoni. Lej mos e teprosh. Mos e teprosh. Po ashtu e shoh. Sepse duhet të thotë. Zoti Noka, mos e tepro tash, ju lutem shumë. Zoti Noka, ju paralajmëroj do ju përjashtoj nga komisioni. Ju lutem shumë. E pra, je pa boll tash. Hajde të si. Në lidhje me pyetjet e Kë shef? Kë shef, kë shef edhe herë, edhe herë, edhe herë, edhe herë. Mbra, ju lutem, atëherë. Ndërpritet mbledhja? Ju miratuat ligjin pse ju shqetëson? Ju vetë kërkuat këtë ligj. Ju kërkuat që ti të shifeni të Zoti Noka, atëherë në bazë të nenit 65.1 të rregullores, ju përjashtoj nga seanca dëgjimore e komisionit për fyerje të kryetarit të komisionit. Tani, ju lutem shumë, ju lutem shumë, Nuk të fyeva, sepse ju lutem shumë, ju lutem shumë, ju lutem shumë leni mbledhjen e komisionit, ju lutem shumë. Jeni i përjashtuar sepse pengon zhvillimin e rregullt të seancës, fyen, kërcënon drejtuesin e seancës dhe drejtuesin e institucioneve. Ju lutem shumë, ju lutem shumë, lëreni sallën të vazhdojmë mbledhjen. Ju lutem shumë. Ju lutem shumë. Ju lutem shumë. Se ju lutem shumë dhe po vazhduat, dhe po vazhduat, po vazhduat, po vazhduat, do t'i kërkoj, do t'i kërkoj, do t'i kërkoj parlamentit që t'ju dënojnë me 10 ditë nga përjashtimi i aty. Ju lutem shumë, leni sallën, ju lutem shumë. Ju lutem shumë, leni sallën. Ju lutem shumë, leni sallën. Jam vetëm me narko Leni dhe me sallën, ju hajdut, lutem shumë. s'jam me njerëz Leni normal. sallën. Leni sallën, ju lutem shumë. Jeni përjashtuar, zoti Noka, jeni përjashtuar.